Zbardhet vendimi i plot i gjykatës për pezullimin e punimeve të Velierës në Durrës. Report TV disponon një kopje të vendimit për pezullimin e punimeve për zonën A. E ndërsa Prokuroria e qytetit bregdetar kërkoi sekuestro preventive dhe pezullimin e punimeve duke mos lejuar vazhdimin e punimeve në të gjithë projektin, gjykata në datë 3 mars vendosi që të pranoj pjesërisht kërkesën duke pezulluar punimet vetëm në zonën A. Në lidhje me ndërtimin e Velierës në Durrës, Sezan Guri ka kërkuar që të pezullohen të gjitha punimet. Ai u shpreh se disponon vendimin e gjykatës së Durrësit për vendosjen e pezullimit të punimeve në zonën A të projektit, duke cilësuar këtë si fitoren e parë morale dhe institucionale. Ndërkohë Guri ka njoftuar se nga sot në mbrëmje deri në orët e para të mëngjesit, shoqëria civile do të zhvillojë një protestë tek tora veneciane, ku po kryen edhe punimet. Sot në orën 21 këtore veneciane do mblidhen qytetarë të Durrësit, Shqipërisë, të Tiranës, kushdo qoftë, për ta kthyer sot edhe për shprehur vullnetin, forcën tonë për të ndaluar këtë masakër të historisë shqiptare. Ne sapo dolëm nga prokuroria e rrethit Durrësit, i cili na pajisi me vendimin e dalë nga gjykata e rrethit Durrësit dhe nesër apo mëngjes apo sot ndark do vendoset flamuri i fitores mbi torën veneciane, ku do shprehet pikrisht ky vendim. Sot kemi 4 vendime, që gjykata shkallës parë, vendimin e gjykatës së rrethit Durrësit të përmbarimit të KLSH-s, mbështetjen e presidentit 5, mbështetjen e prokurisë 6, mbështetjen e UNESCO-s 7 dhe sot mblidhemi në torë veneciane gjithë bashkë Këshillin e Evropës, e cila mblidhet tani. Dhe ISIS nuk ja bën këtë lloj vepre makabre qytetit vet. Sezan Guri deklaroi gjithashtu se do shkohet deri në fund protestës që ka si qëllim anulimin e këtij projekti, pasi sipas tij dëmtohen rënd objektet arkeologjike.